Dhjetra emigrantë që duan të rikthehen në Shqipëri janë bllokuar në kufi për shkak të masave të marra nga koronavirusi. Ata janë detyruar të kalojnë natën në tokën neutrale në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, pasi nuk lejohet të hyjnë në vendin tonë. Në bazë të aktit normativ, kufiri me Greqinë është i mbyllur teksa lejohen të kalojnë vetëm mjetet e tonazhit të rënd. Familjarët që kanë shkuar në Kapshticë për të marrë të afërmit shprehen të shqetësuar për ta. Po presin vajt nga Greqia, po vjen në Shqipëri, kanë bllokuar dërgonin shqiptare, janë 20 ca vite flasin, si janë grumbulluar, i kanë lënë gjithë natën në burr jashtë. As buka, as uja, si gjon. I marrën edhe pasaporta. Mas 3-4 ditësh, dërbaj edhe pasaport direkta, nuk i dhanë me kalu. Pala në urdhën e mbyll dërgona, edhe si lejojnë me kalu. Nga ana tjetër mësohet se pala greke ka lejuar dalje nga tokë e tyre të emigrantve, por autoritetet tona kufitare nuk kanë lejuar hyrjen e tyre në Shqipëri. Në këto kushte ata kanë tentuar të rikthehen në Greqi, por e kanë pasur të pamundur. Edhe në Kakavi, 7 persona janë bllokuar në tokën neutrale dhe presin të hyjnë në Shqipëri.